Pas atentatit me mina, gjendja shëndetësore e Fatmir Aklajt ishte tepër e rënduar. Pjesa e pasme e kokës ishte krisur dhe ai kishte nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale. Por, papritur Fatmiri ekzekutohet në një prit të mirë organizuar. Dikush brenda familjes e kishte tradhtuar. Ky është dokumentari i fundit që tregon goditjen finale ndaj fisit Aklaj dhe shpërnguljen e të mbijetuarve në Suedi. Minimi i gati 1 kilometër rrugë në qafën e Tërnicës ishte një tregues se kundërshtarët e Fatmir Aklajt ishin gati të ndërmerrnin çdo rrezik vetëm e vetëm që ta eliminonin. Ata mbanin në vëzhgim gjatë gjithë kohës kullën e Aklajve, ndërkohë lëvizjet e Fatmirit u kufizuan së tepërmi. Tashmë, ai kishte probleme fizike, pasi ishte plagosur rënd nga prita e 4 gushtit të vitit 99 në Brinjën e Tërnicës. Pas 3 atentateve të dështuara me mina, tashmë kundërshtarët po përgatisnin një goditje nga afër. Fatmiri do të bënte një gabim të rënd që do ta nxirrte zbuluar, duke u larguar nga kulla e fortifikuar në Kërnaj. Unë e takova Fatmirin dhe tha që do udhtojmë për Bramzuri, tha shjo Fatmir, tha po, tha do udhtojmë, tha se tani tha edhe Anil sta për nusën, tha ju kanë afru dit, tha edhe nusja jo sta pret tha të lind, tha edhe do udhtojmë për Bramzur. Kishim para ndjen, sikur diçka do ndodhte, sikur ai nuk do vinte tjetër. Në fund të muajit tetor të vitit 99, Fatmiri së bashku me Jaun dhe Sami Kërnajën shkoi në banesën e motrës së tij, Aishës, në fshatin Bujan. Ata qëndrojnë aty për disa ditë. Ai po e çonte dorën te koka prapa dhe fërkonte dorën, e fërkonte kokën pas. Dhe unë i thash, a ke dhimbje Fatmira, po pse po e ço dorën te koka pas? Ai nuk tregonte kur, nuk donte t'i të shtonte njerëzit e tij, edhe më tha jo, tha nuk kam dhimbje. Në 2 nëntor të vitit 99, bashkëshortja e Jau Mulosmanit ishte lindur vajzë. Ai së bashku me Fatmirin dhe Sami Kërnajën do të niseshin nga banesa e Ishës drejt kullës së Mulosmanëve 2 ditë më pas, në 4 nëntor. Ditën që ai është nisur për tek banesa e Jau Mulosmanit, ai po thuaj se ishte pa ekuilibër. Sepse koka e tij ishte e qarë, kafka e kokës së tij dhe truri i vogël ishte i dëmtuar. E kishte një antiplom. Edhe më tha masil. Unë ja dërgova. E veshi. Pas disa minutash e hoqi. Tha, nuk jam me ai Fatmiri që kam qenë. Nuk e mbaj dot. Mezi po e mbaj gjaketën. E hoqi. Edhe udhtoi pa jelekun e tij. Ata nisën në këmbë, në distancë nga njëri tjetri. Kjo ishte mënyra që lëviznin, që nëse binin në ndonjë prit, mos të goditeshin njëkohësisht, por të kishin mundësi reagimi për të ndihmuar njëri tjetrin. Kur arrin pranë kullës së Mulosmanëve, ata menduan se rreziku kaloi dhe bashkohen. Ky do të ishte gabimi fatal. Sa po i afrohen kësaj banese të braktisur, rreth 100 metër larg kullës së Mulosmanëve, ndaj tyre derdhen breshëritë egra Kallashnikovi. Autorët ishin fshehur pas këtyre rrënojave që shihni, vetëm 4-5 metra larg rrugicës. I pari goditet Sami Kërnaja, i cili merr një plumë vdekjeprurës në ballë. Fatmiri ishte goditur pas shpine me disa plumba, pa pasur mundësi reagimi. I vetmi që u kundërpërgjigj ishte Jau Mulosmani, i cili u fsheh në një gur. Edhe pse i plagosur me një plumë afër zemrës, ai japi zjarr me breshëri, duke detyruar autorët e pritës të tërhiqen me shpejtësi. Motra e Aklajve, Aishja, tregon fjalët e fundit që Fatmiri kishte thënë Jaos në ato momente. Çfarë tha Fatmir Akla atëherë kur deshi dorëzohej? Sepse Sali Berisha e kërkonte, kishte vite që e kërkonte. Ai tha, e kuptoi. Pavarësisht gjendjes së tij shëndetësore, ai e kuptoi se çfarë ndodhi.
nuk që në gjendje të reagoj dhe tha, qëndro bajraktar. Kjo donte të thoshte që unë po dorëzohem, po ti mos u dorëzo. Ndoshta, fjalët e fundit të Fatmirit kanë ndikuar te Jao, i cili reagoi me shpejtësi. Autorët e pritës ishin qenë të paktën 5 persona. Banorët të fshatit Vatoc i kanë parë gjatë rreqes. Si për herë, ata ishin të veshur me kamuflazh. Mes tyre kishte efektiv të forcave speciale. Dukej që ishte e njëjta dorë si në ngjarjet e tjera. Objektivi kryesor ishte Fatmir Haklaj. Të paktën 2-3 prej autorëve kanë shënjestruar njëkohësisht vetëm Fatmirin. Si bazë e grupit, kishte shërbyer një pyll i vogël rreth 100 metër larg kullës së mulosmanëve. Ata kanë qëndruar me ditë aty dhe kanë pritur momentin e duhur për të goditur. Aty ishin gjetur një çantë e cila mbante ushqime, cilët i kishin përdorur gjatë ditës, një karikatore me fishek dhe një kapele me qimet e kokës njërit prej atentatorëve. Kush kanë qenë brasit kryesor në edim, ka qenë përparim Hyka, ka qenë Medi Hoxha, ka qenë Gjafer Hoxha vllai i tij, ka qenë Haki Hoxha. Në vendngjarje, u gjetën edhe një palë dylbi identike me ato që përdornin forcat speciale. Ishte i qartë se edhe këtë herë mes grupit të komandos ishte njerëz me uniformë shtetërore. Komisari Ndjer Gani Malushi bëri një raport të gjatë, ku kishte edhe emra konkret të dyshuarish. Askush nuk u kujdes të zbulonte se kush i kishte tërhequr dylbit nga reparti forcave speciale dhe kujt i përkisnin qimet në kapelen e gjetur. Në vendngjarje, janë gjetur edhe gëzhoja të armës që kishte shtënë në 5 janar të vitit 98 mbi shkëlqim Aklajn. Pra, ishte e njëjta dorë atentatorësh. Komisar Malushi kërkoi nga eprorët e tij në Ministrinë e Rendit të verifikoni nëse 2 efektiv të forcave speciale ndodheshin në reparta të ditë apo jo. Bëj fjalë për përparim Hykën dhe mikun e tij Anton Gjergji, ish truproja i Fatosnanos. Gani Malushi është përpjek të hartojë një dosje me prova dhe me ato prova që ai ka disponuar, ai ka kërkuar edhe vendodhjen e përparim Hyks. Malushi kishte siguruar disa informacione nga burimet e tij, por kur nuk pati mbështetje që provat të vlerësoheshin deri në fund. Ai kishte vërtetuar se dylbit e gjetura në vendngjarje i përkisnin një reparti të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Tiranë. Shenjat e gishtave të personave nuk u zbuluan kurrë. Provat që zbuloi komisar Malushi i mori me vete në varr. Ai vetë do të ishte viktime një atentati në 6 gusht të vitit 2003 në Durrës. Malushi u ekzekutua me breshëri Kallashnikovi së bashku me shoferin e tij. Zyrtarisht, u tha se ngjarja kishte objektiv shoferin e Malushit dhe shkaku ishte gjakmarrja. Për vrasjen e dy fisht, vuan dënimin një person i quajtur Agim Pepa. Kur nuk u hetua pista që lidhej me detyrën. Malushi ishte njeriu që kishte rrëmuar si askush për masakrën e Tropojës, duke zbuluar edhe emra konkret personazh të dyshuar. Gani Malushi ka tentuar të më takoj po ato ditë pas vdekjes Fatmirit. Dhe e kishim lënë që më vonë, kur unë të ndihem më mirë, të komunikoj me atë njeri. Dhe unë e kam peng që nuk arrita sa do pak të jap ato mendimet e mia. Sot e kësaj dite, vrasja e Fatmir Haklajt dhe Sami Kërnajës është ende e pasbardhur nga instancat ligjzbatuese. Haklajt as e prisnin që kjo të ndodhte, pasi të gjitha ngjarjet paraardhëse ndaj familjes së tyre nuk kishin një emër, pavarësisht se kishin lënë shumë prova. Nga mënyra e ekzekutimit të Fatmirit, ishte e qartë se grupi komandove ishte mbështetje edhe nga informatorë të zonës. Kur më parë, kundërshtarët nuk kishin guxuar t'i afroheshin ai shumë Fatmirit sa mbrëmjen e ekzekutimit. Fatmir Aklaj kishte intuit dhe zgjuarsi që të mos binte në prit, por kësaj here ai ishte tradhuar. Për herë të parë, ekskluzivisht, motra e tij Aisha Aklaj rrëfen se Fatmiri ishte tradhuar nga një antar i familjes së tij. Djali im në atë kohë ishte 8 vjeçar. Dhe tek po luante bashkë me shokun e tij të fëmirisë, me inicialet JH, gjejnë një shumë të konsiderueshme parash brenda në banesë, në një
pjesë të aneksuar të banesës. Dhe djali im vjen bashkë me ato para, mi paraqet mua dhe mi jep mua ato para dhe mi thot mama, ja çfarë kam gjetur. Aisha fillon të bëj lidhjen mes parave dhe vrasjes së vllajit. Dikush kishte dhënë informacion për vendodhjen e Fatmirit në banesën e saj në Bujan para se të shkonte drejt kullës së mulosmanëve. Një javë të tërë i bëra një hetuesi djalit tim, i cili ishte vetëm 8 vjeçar në atë kohë. Sepse po dyshoja se dikush mund ta kishte gënjur, vllai im ishte në banesën time. E tronditur nga ajo që zbuloi dhe me mendimin se i vllai ishte tradhtuar nga brenda familjes, Aisha vendos të largoj parat nga vendi ku ishin fshehur. Synimi i saj ishte të zbulonte se kush i kishte vendosur atje. Zbulimi do të ishte shokues. I mora ato para, i vendosa në një vend të caktuar dhe vendosa të suverjoj vendin ku ishin gjetur parat. Pas disa ditësh, pash ish bashkëshortin që po sillej rrotull vendit ku djali kishte gjetur parat. Mendova ta pyes se çfarë po kërkonte. Ai mu përgjigj se po kërkoj ca para. Në këtë moment mu duk sikur qielli më ra mbi kokë dhe mu duk se vërtet vllain tim e kishte tradhtuar motra e tij. Ai u përgjigj se janë parat e bashkuesve socialist, sepse në atë vit ishin bërë zgjedhjet lokale. Për mua ishte mjaft absurde. Ky moment do të ishte një tronditje fort për familjen Aklaj, pasi dyshimet ishin se tradhtia ishte nga brenda. Sot e kësaj dite, e vërteta ka mbetur ende mister. Dyshimet se ish bashkëshorti mund të kishte bashkëpunuar me persona të caktuar dhe dhënë informacione për vendodhjen e vllait tim Fatmirit, u bën bindje. Sepse shuma e parave gjetur në banesën time ishte e pa konceptueshme. Ishte mjaft absurde dhe kjo është një enigmë mjaft e madhe, cilën do ta kem për gjithë jetën. Në humbjen e Fatmirit, familja kishte pësuar goditjen më të rëndë. Ai ishte konsideruar si njeriu më i përgatitur i tyre. Dyshimet se ishin tradhtuar nga njerëz të familjes i bën 2 vëllezërit e mbetur gjallë, Hamdiun dhe Yllin, të ndiheshin mjaft të rrezikuar në çdo moment. Ata thuajse nuk dilin nga kulla e fortifikuar. Përpiqenim të mbronin Hamdiun dhe Yllin, përpiqen të mbronin fëmijët, baben, se e dinim që domethënë Sali Berisha nuk kursente asgjë ndaj familjes tonë. Pas eliminimit të Fatmirit, tashmë detyra kryesore për mbrojtjen e familjes rëndonte mbi vllain e madh, Hamdiun dhe më të voglin Yllin. Fatmiri megjithse ka qenë moshë shumë i ri, po ka qenë sikur një baba i dytë për ne të gjithëve. Dhe gjitha të koka ishin sakrifikuar nga Sali Berisha, vetëm që ai të ekzekutonte Fatmir Haklaj. Jau Mulosmani, pasi shpëtoi atentatit, 6 ditë pas ngjarjes më 10 nëntor, iku drejt Kosovës për të kuruar. Ai u ndal më parë tek kulla Aklajve, ku mendohet se ka biseduar me Hamdiun dhe Yllin për emrat konkret të njerëzve të pritës. Jau nuk do të shfaqej për disa kohë në Tropoj. Ai do të ishte një prej njerëzve më të kërkuar të drejtësisë, edhe pse shteti nuk kishte interes që të zbardhej masakra e Tropojës. Disa javë pas ekzekutimit të Fatmirit, vendi do të tronditej sërish. Katëherë, viktim do të mbetej Anton Gjergji. Ai kishte qenë në vëzhgim qysh pas atentatit të parë me mina ndaj Fatmir Aklajt në vendin e quajtur Varret e Shalës. Gjergji ishte miku më i ngushtë i përparimykës, i konsideruar nga Aklajt si truri i atentateve ndaj tyre. Komisari Gani Malushi kishte kërkuar informacion për vendodhjen e tij, pikërisht natën kur ishte ekzekutuar Fatmir Aklaj dhe Sami Kërnaja. Më 23 nëntor të vitit 99, Gjergji po i drejtoi banesës së tij në katin e 3 të një pallati në rrugën 4 Dëshmorët,
pranë gjimnazit Partizani. Ai ndal para garazhit mjetin e tij Volkswagen me targa të huaja. Dritat ishin fikur dhe sapo kishte nisur një shi i rrëmbyer. Teksa ishte duke hapur qepenin e garazhit, drejti vërshojnë disa breshëri Kallashnikovi nga 3 persona që u larguan me një mjet tip Golf. Ajo transportua në spital nga 2 kolegë që u gjendën aty, por ishte tepër vonë. Plumbat e shumt i shkaktuan hemorragji masive. Në vend ngjarje u gjet edhe një kufom e dytë. Bëj fjalë për studentin 22 vjeçar nga Kosova, Nexhat Zyo. Ai u identifikua vetëm pas 2 ditësh. Nexhati ishte kushuria e afërt i Bujar Bukoshit. Policia do të deklaronte aso kohe se Nexhati u vra aksidentalisht. Mbetet i dyshim fakti se si u ndodh aty një njeri i Bukoshit, që dikur ishte cilësuar nga Aklajt si tradhtar dhe kundërshtar i UÇK-s. Vrasja Anton Gjergjit dhe Nexhat Zyos është e pasbardhur edhe sot pas 20 vitesh. Familjarët kanë deklaruar se Antoni ishte informuar e prorët e tij në Ministrinë e Brendshme se disa persona me një mjet me targ të Bajramcurit e kishin ndjekur për ditë me radhë. Askush nuk i ofroi mbrojtje 30 vjeçarit, që njihej si njëri prej efektivëve më të mirë të repartit special numër 77. Pas kësaj ngjarje, për disa muaj do të zgjaste një qetësi e çuditshme. U duk se me vdekjen e Fatmirit, historisi ishte vënë kapaku. Por Aklajt dhe Mulosmanët goditen sërish në 12 qershor të vitit 2000. Atë ditë, Sali Mulosmani, babai i Jaos, po qëndronte pranë këtij karburanti, buzaksit rrugor, Bajramcuri Fierz. Saliu po priste ndonjë mjet të rastit për të shkuar në qendër të qytetit, kur në drejtim të tij u ofrua një mjet nga i cili hapën zjarr me Kalashnikov. Ky ishte atentati i dytë ndaj Sali Mulosmanit, por këtë herë nuk arriti të mbijetojë. Sali Berisha ishte i përbetuar të priste e të vriste të gjithë ata që qëndronin në llogore me familjen Haklaj. Sipas dëshmitarëve, në atë ngjarje morën pjesë 3 persona. Askush prej tyre nuk u identifikua dhe vrasja e Sali Mulosmanit u arkivua për mungesë provash. Me vrasjen e Fatmirit dhe largimin e Jau Mulosmanit, Haklajt dukeshin të pafuqishëm. Objektivi i radhës do të ishte vllai i madh Hamdiu. Mesditën e 13 shtatorit të vitit 2000, ai kishte dalë në oborrin e Kullës në Kërnaj. Nga kodra përballë, qellohet 2 herë me snajper. Fatmirësisht, ai shpëtoi pa lëndime. Forca komando me përparim hyken në krye, kanë tentuar që ta arrestin vllain tonë dhe janë shkëmbye shumë breshëri. Reagimi i ashpër nga kulla e Aklajve me armë automatike dhe mitraloz detyroi grupin e personave të veshur me kamuflazh ushtarak të tërhiqeshin. Shkëmbimi i zjarrit ka zgjatur për mbi 20 minuta. Policia as që mori mundimin të ngjitej në Kërnaj. Haklajt nuk mund të ishin më të qetas brenda mureve të fortifikuara të Kullës, e cila mbrojë me roje. Familja vendosi të rrisë edhe më tej lartësinë e mureve dhe në maj shtohet një gardh me tela me gjemba. Brenda rrethimit, në obor ngrihet një labirinth me drasa që të mund të pengojë rrezje e snajperave nga kodrat përreth. Në 26 shtator të vitit 2000, një tjetër incident i rënd do të ndodhte kur militantë të opozitës tentuan të prishin mitingun e kryeministrit Ilir Meta në Bajramcuri. Akte të shumta dhune u regjistruan, por fatmirësisht situata u menaxhua pa shkaktuar ndonjë tragjedi. Në atë kohë, në krye të Partisë Demokratike Lokale ishte vendosur një tjetër Aklaj, Asgani. Ai arriti të mbledhë rreth vetes shumë njerëz që deri në atë kohë i trembeshin ndjenjeve të këtij fisi. Asgani konsiderohej si njeri i afërt i Berishës, pavarësisht se kishte lidhje gjaku me Aklajt. Ne mendojmë që Ozgan Haklaj është përdorur nga Sali Berisha. Më 1 nëntor, 2 furgon të Briskut po patrollonin aksin Bajramcuri-Valbon.
Në afërsi të grykës së Dragobis, në fshatin Shoshan, disa persona hapin zjarr, duke lënë të vdekur komandantin e grupit, major Ylvi Bengasi. Kjo ngjarje nuk u zbardh kurrë. Ajo duket se ishte provë para një episodi dhe më të rëndë. Në ditën e pavarësisë, më 28 nëntor, dega e Partisë Demokratike në Tropoj organizon një protest. Drejt Bajramcurit ishin nisur 2 furgon të forcave të ndërhyrjes së shpejtë nga Kuksi. Turma me disa persona të armatosur rrethoi gjykatën dhe prokurorinë duke hapur zjarr. Efektivët e forcave speciale dorëzuan detyrën dhe u larguan. Personat e armatosur, që para tyre kishin buroje njerëzore protestues të thjeshtë, ju drejtuan komisariatit, ku kërkuan lirimin e të ashtu quajturve të burgosur politik. Përgjigja ishte negative. Aty në fakt, ndodheshin vetëm personat e arrestuar për krime ordinere apo vrasje. Drejt komisariatit u derdhën Breshëri Kallashnikovi. Një pjesë e policëve u larguan kur situata degradoi. Shefi i komisariatit, Aligjoni dhe disa efektiv vendosën të qëndrojnë detyrës duke u kundërpërgjigjur me zjarr. Në këtë kaos, drejtuesit e komisariatit u detyruan të lirojnë personat e paraburgosur. Mes tyre ishte edhe Pëllum Drevata. Pas lirimit, ai do të kryente disa vrasje, derisa u ekzekutua në vitin 2006 gjatë një shkëmbimi zjarri me forcat e Renea. Personat e armatosur nuk u ndalën. Ata kërkuan lirimin e zyrave nga policia. 5 persona kaluan hyrjen e komisariatit. Policia hapi zjarr ndaj tyre. Ka mbetur i vrarë një protestues, i cili quhet Syl Lushaj, dhe menjëherë Sali Berisha nuk ka nguruar të akuzoj vëllezërit e mi, Hamdi dhe Ylli Haklaj, Petrit Brahaj, Zeqir Brahaj, të cilët as në qytetin e Bajramcurit nuk kanë qenë. Atë ditë, viktima ishte vllai i Sali Lushës, ish truproi i Sali Berishës. Syl Lusha ishte pakoj që ishte liruar nga burgu. Ai ishte ndër personat kryesor që sulmuan institucionet me armë në ngjarjet e 14 shtatorit të vitit 98 në Tiranë. 4 persona të tjerë u plagosën. Opozita nuk vonoi të shpallë heronjtë të demokracisë. Kur protesta degradoi, u prapën fjalës të drejt komisariatit, kishin ardhur për ndihmë Hamdi e Ylli Haklaj dhe njerëzit e tyre. Ata akuzuan që Ylli Haklaj dhe Hamdi Haklaj kanë udhëtuar, kanë qenë në blindat e policisë gjatë përleshjes me protestuesit, në një kohë që Ylli Haklaj dhe Hamdi Haklaj kanë qenë në Haklaj. Mjaftoi për hapje fjalës se Haklajt po zbarkonin në qytet dhe protestuesit e opozitës u shpërndan me shpejtësi. Askush nuk guxonte të kishte konflikt personal me ta. Në Tiranë, kryeministri Ilir Meta akuzoi shefin e opozitës Sali Berisha se tentoi të marrë pushtetin përmes një grushti shteti. Ky i fundit deklaronte se në Bajramcuri ishte ushtruar terror nga vrasësit e Azemajdarit që qarkullonin me blindat e policisë. Dhe po ta kishin mbrojtur, mirë do të ishte, por nuk kanë qenë në mbrojtje të komisariatit. Pas zhvillimeve në Bajramcuri, policia shoqëroi për disa orë liderin e opozitës Sali Berisha. Ai u lirua më pas pa nisur procedim penal. Situata do të mbetej e ndezur në Tropoj. Në 3 dhjetor të vitit 2000, familja Haklaj do të merrte një tjetër goditje të rëndë që po i çonte thuajse drejt asgjësimit total. Ylli Haklaj kishte dalë i shkujdesur në këtë livadh pranë rrethimit të Kullës, së bashku me Bilbil Selivradën dhe Elez Kërnajën, vllain e Ferizit. Në atë moment ai ka qenë duke thirrur një person dhe anëj nga rruga dhe është drejtuar në drejtim prites. Dhe ata pas kanë qenë duke e ndjekur, personat janë parë nga lagja Alijaj, janë parë nga shumë persona, kanë qenë të veshur me rroba kamuflazhi, kanë qëllu me sniper nga kodra nga lapidari. Kanë plagosur dhe Bilbil Lanaj me një plumb tjetër në faqe. Djali i vogël i familjes dërgohet në spital me urgjencë, por nuk arrin të mbijetojë.
ishte përpjekur që mos të bjerë ashtu dhe i kishte 2 durët, i kishte kështu te këmbët dhe ishte përpjekur prap të rezistante dhe ka dalë vajzë e tij Saranda 3 vjeçare, ka pa nusja, nëna kishte qenë katin e dytë me vajzën e Fatmirit, ishte e vogël, 13 muaj vajzë e Fatmirit. Rreth 200 metër distancë nga vendi ku ai u rrëzua për tokë, ndodhej edhe plaku i Aklajve, Muharremi. Ai ka parë në drejtim të këtij pylli një grup prej rreth 9 personash të veshur me kamuflazh ushtarak. Në atë moment, ka dalë me shpejtësi edhe vllai i madh Hamdiu, por pa mundur të reagojë. Autorët e vrasjes u larguan me shpejtësi. Ka qenë përparim hyka. Kanë qenë edhe njerëz tjerë që kanë qenë të organizuar nga Partia Demokratike. Gjoja sikur ata po merrnin halkun e protestuesit që ishte vrarë nga akuza Sali Berish, gjoja se vrau Ylli Haklaj protestuese. Kundërshtarët thuajse po arrinin qëllimin për asgjësimin e të gjithë familjes. Njëri pas tjetrit, 4 vëllezër, Shkëlqimi, Alili, Fatmiri dhe në fund Ylli, nuk jetonin më. Hamdiu kishte mbyllën vetëm vlla që e kishte. Sa kur erdha unë atë ditë. Nuk mu isha mu taku me Hamdiun. Më tha mu dhiri, më tha, të kom tha ty, tha tani vlla. Dhe më thoni shumë e të mërshme me shiku Hamdiu. E kishte Yllin. Kishin qenë 5 vëllezër dhe shumë e të mërshme. Familja kishte humbur tashmë dhe atë që konsiderohej si njeriu më vigjilent. Ylli ishte tepër gjakftot dhe mjaft dyshues në gjithçka. Kjo e kishte bërë atë mjaft të aftë deri atë ditë që të shmangte pritat. Ai ishte njeriu që ishte marrë me fortifikimin e kullës. Ishte personi që me gjithë tragjedit përpiqej të sillte sadopak harmoni në familje. Vetëm një muaj më parë, familja kishte planifikuar të largonte Yllin jashtë vendit për ta mbrojtur, por plani nuk u realizua dot kurrë. Ylli ishte ai që na mbante gjallë, mbante familjen, ne mbante shoqërinë gjithë, sikur nuk ishte ndodhur asgjë. Pavarësisht se ishim aq të mërzitur, ai na bënte të qeshnim, kishte humor përsëri në familje. Nga pas vdekjes së Yllit, çdo gjë ka ndryshuar. Autorët e vrasjes së Yllit ishin ekspozuar së tepërmi. Ata ishin parë nga fshatarë të zonës, të cilët i kërcënuan të mos flisnin. Haklajt tashmë dukeshin të pafuqishëm për të reaguar. Në 21 janar të vitit 2001, Bajram Curi arrestohet nga forcat speciale kreu lokal i Partisë Demokratike, Azgan Haklaj. Ai akuzoi se organizoi sulmin ndaj komisariatit nëntorin e vitit 2000. Azgani do të qëndronte për 6 muaj në qeli për të liruar nga gjykata e lartë në 21 korrik të vitit 2001. E çuditshme është fakti që ai doli nga qelia si deputet. Edhe pse pas hekurave, Azgan Haklaj ishte fituar zgjedhjet në zonën e Tropojës. Pranverën e vitit 2001, kulla e Haklajve do të sulmojë edhe një herë. Sërish, grupi i komandove me kamuflazh ushtarak tenton të eliminojë Hamdi Haklajn. Nga kulla nuk mungoi kundërpërgjigja. Për gati gjysmë ore ishte shkëmbim zjarri mes palëve, por fatmirësisht pa viktima. Mëngjesin e 6 majit të vitit 2001, do të arrestohet edhe një prej njerëzve më të afërt të Haklajve, Jao Mulosmani. Pasi i vran babain, tashmë ai kishte në rrezik 2 vëllezërit e mitur, gruan dhe 2 vajzat. Jao mori garancitë se shteti do t'i transferonte familjen në një vend të sigurt jashtë shtetit dhe për këtë arsye ai kthehet në Bajram Curi. Atë mëngjes, forcat speciale kishin mbërritur në Tropoj, por ajo që ndodhi ishte vetëm show, pasi Jao kishte vendosur të dorëzojë pa rezistencë. Ai deklaroi në gjykatë se për vrasjen e Azem Ajdarit do të fliste vetëm nëse do të kishte përballë Sali Berishën. Sot, Jao vuan dënimin me burgim të përjetshëm. Shpresa e tij mbetet gjykata e Strasburgut. Në muajin gusht, në fshatin Babin, organizohet një atentat ndaj njërit prej njerëzve më të afërt të familjes Haklaj. Ish efektivi të forcave speciale, Petrit Braha, cili mbeti i paralizuar për jetë.
Petrit Braha bashkë me një kushëririn e tij dhe Bilbil Lanajn po udhtonin nga Kërnaja në drejtim Baramcurit dhe në fshatin e quajtur Sopat i bëjnë atentat. Aftësia e Petrit Bras bën që ai të shpëtoj. Kanë identifikuar ata që kanë qenë në atentatet ndaj vëllezërve tanë, kanë qenë edhe ata persona që kanë bërë atentat Petrit Bras. Edhe në këtë rast, autorët e pritës mbanin veshur rroba kamuflazhi ushtarake. Kanë kaluar 18 vite dhe dosja hetimore e kësaj ngjarje u arkivua për mungesë provash. 2 muaj pas plagosjes së Braës, Bajram Curi do të tronditej nga një akt i përmasave të papara terroriste. Në këtë shesh ku sot shihni makinat parkuara, dikur ngrihej një pallat ku banonte deputeti demokrat Azgan Haklaj. Mesnatën e 31 tetorit të vitit 2001, një shpërthim i fuqishëm thuajse shembi të gjithë pallatin. Në atë ngjarje, u mbi jetën 27 vjeçaria Shote Haklaj, kushërira e Azganit, e cila ndodhej rastësisht në banesë. Po kemi shkuar për ngushëllim në familjen e Shot Haklajs, kushërinjës tonë që ka mbetë e vrarë. Aty ka qenë edhe Azgani. Fatmirësisht, nuk pati viktima të tjera, por vetëm disa të lënduar. Një foshnjë fluturoi me djep nga dritari e katit të fundit, por ndodhi mrekullia. Asnjë dëmtim nuk pësoi. Ne mendojmë që atentati ndaj banesës Azgan Haklaj është bërë për të nxitur vllavrasjen. Në Tropoj, qarkullonin fjalë për një zotim që vajza e dytë e familjes, Zylfia, ishte bërë mbi trupin e pajet të vëllait të vogël Yllit. Ajo zbulon për herë të parë mesazhin që u dha policëve pas ngjarjes. Kur kom ardhur në qytetin e Baramcurit, gjithë vendi ishte i rrethuar me policë. Unë kom dalë nga makina, ju kom thonë, Ilir Meta ish kryeministër, Ilir Gjoni ish ministri i brendshëm i asaj kohe. I kom thonë, thuj Ilir Mec dhe Ilir Gjonit që duhet ta gjejnë personin që ka vrarë Ylli Haklin. Edhe aty ndoshta mendojnë ata që unë kom bërë ndonjë betim. Në 2 prill të vitit 2002, do të rishfaqej në vendlindje Rasim Lumneshi, një biznesmen i njohur i zhvendosur në Fier, u kishte ngritur hotel Shkëlzenin. Lumneshi njihej si sponsor i Partisë Demokratike. Flitej sa ai kishte shpëtuar Berishën nga një atentat me granat në një miting në Fier. Ai ishte qenë mik i vëllezërve Haklaj, por më pas ishte bashkuar me kundërshtarët. Dyshimet ishin se ai kishte bashkëpunuar me ta në disa atentate. Thuhet se Lumneshi ishte lejmëruar që të mos vinte në Tropoj për shkak se Haklajt po e kërkonin për ta ekzekutuar. Atë ditë pranvere, ai ndodhej në një kafene shumë pranë monumentit të Bajramcurit, vetëm 50 metra larg komisariatit në Via Airore. Në tavolinë ishte edhe kreu i gjykatës së Tropojës, Hysni Biberi, Ilir Gosturani dhe Kujtim Dusha. Sipas dëshmitarëve, drejtyra afrohet një grua me trup të gjatë, e cila nxjerr nga palltoja një Kalashnikov dhe hap zjarr. Lumneshi dhe Gosturani mbetën të vdekur në vend, kurse Biberi dhe Dusha u plagosën. Për ngjarjen u akuzua Zylfia Haklaj, e cila u pyet nga Top Story nëse ajo ishte autori e këtij krimi të rëndë. Një ditë që të ketë drejtësi të pavarur në Shqipëri, do ja them saliberisht dhe gjithë ata që do të jetë aty do ta ndëgjojnë të vërtetën. Pas ngjarjes, ajo u cilësua në media si Shota e Haklajve. Ndaj saj, rëndon një dënim prej 25 vitesh për ekzekutimin e Lumneshit, vrasje të cilën Zylfia e mohon. Një epitet që ata më kanë vu mua, ai është një egzagerim. Unë do doja shumë që të ngjaja me Shot Galicën, po t'ishte nevoja për interesat e atë dheut. Në vitin 2003, Zylfia largohet drejt Kosovës, ku jeton për 5 vite. Atje, ajo ka pasur mbrojtjen e njerëzve të UÇK-s, që dikur ishin ndihmuar nga Haklajt në luftën e Kosovës. Në kohën që ajo shkon në Suedi, vllai i madh Hamdiu ishte ndaluar pas një urdhër arresti ndërkombëtar të Shqipërisë. Ai ishte dënuar për vrasjen e vëllezërve Guxim dhe Besim Demaj në vitin 93. Ngjarje për të cilën Haklaj thon se e ka kryer djali i tretë i familjes, shkëlqimi,
i vrarë në pritën e Qafluzhës. Në kohën që unë kam dhënë intervistën, i kam tregue personelit endit e migracionit, i kam thonë unë akuzohem për një ngjarje në Shqipëri, pikërisht për datën 2 prill të vitit 2002, edhe i kam thonë që unë jam në Interpol ndërkombëtar. Më 3 prill të vitit 2008, Zylfia dënohet, ndërkohë në 16 prill ndalohet në Suedi nga policia. Për 6 muaj, ajo do të mbajë në paraburgim teksa gjykata suedeze shqyrtonte kërkesën e Shqipërisë për ekstradim. Hetuesi me vendosi një letër aty përpara me emrin e Ramush Haradinajt dhe më tha e njeh ti tha një Ramush Haradinaj? I thash unë nuk e njeh. Tha si tha ti nuk e njeh? Tha kush solli tha ty këtu? Tha kush ka marrë ty tha gjatë gjithë kësaj kohe në Kosovë? Tha po vlla jot tha Fatmiri. Domethënë kish dhona që Fatmiri ka pas njohje me Ramush Haradinin, i thash Fatmiri nuk e ka takuar kur Ramush Haradinin. Tha po atëherë tha kush të mbajti tha ty në Kosovë? I thash mu më kanë mbajt ata që i kam mbajt në Kosovë. Tha a ka mundësi tha mund na tregosh tha ti tha kush solli tha ty këtu? I thash unë nuk mund me tregue se i bret Sali Berisha me njerëzit e tij. Vajza e Aklajve thot se këto informacione u ishin servirur suedezëve nga pala shqiptare. Sali Berisha e akuzonte Ramush Haradinajn si kriminal lufte, dhe mua më akuzonte si një njeri që kisha bashkëpunuar me kriminalet e luftës. Një detaj që kur nuk është vënë në dukje, i shpëtoi nga ekstradimi Zylfien dhe vllajën e saj Hamdiun. Kur prokurorët suedez dhe hetuesit suedez kanë shkuar në Tiranë, kanë kërkuar dosjet tona, ata krahas dosjeve që kanë qenë nga arkim familjes tonë, kanë kërkuar edhe kush e vrau familjen tonë. Dhe shteti shqiptar nuk ka disponuar asnjë dosje që t'ju thoj këta janë të akuzuar që i kanë vrau. Dhe prokurori suedez ju ka thonë, po ata kush e vrau? Pasi ekzekutuan 4 vëllezërit Aklaj, tashmë kundërshtarët kishin vënë objektiv të afërmit e tyre. Në 8 maj të vitit 2002, Bajram Curi tronditet sërish. Nëndrejtori i gjimnazit Sen Aklaj, 54 vjeç, dhe babai i tij 80 vjeçar, Elez Aklaj, ekzekutohen me breshëri Kallashnikovi pranë pallatit Kubanonin në rrugën e spitalit. Para kanë qelluar në Cenin dhe Xhaxha jo përpjekur që ta mbrënte me trupin e tij. Ceni ishte humbur më parë djalin tjetër, Sokolin, i cili ishte i pari që ishte vrarë në vitin 97 në pritën e Milotit. Autorët që mendohet se ishin 5 persona u larguan drejt grykës së Dragobis, ku i vun zjarrin automjetit. Ngjarja nuk u zbardh kurrë. Atentatorët kanë qenë përparim hyka me grupin e tij. Pas vrasjes së gjyshit, Elezit, djalit të tij Cenit dhe nipit Sokol Aklaj, i vetmi mbijetuar në këtë familje ishte Spartak Aklaj. Ky i fundit njihej si një nga oficerët më të mirë të komandos ushtarake dhe që kishte shërbyer për vite me radhë në misionet paqëruese. Menjëherë pas vrasjes së babait dhe gjyshit, Spartak Aklaj i jep dorëheqjen. Largimi i tij nga detyra u lexua në atë kohë si veprim paralajmërues se do ta kmerrej. Ai sot jeton në Gjermani. Sa herë vjen në Shqipëri, Spartak Aklaj shihet si kërcënim nga kundërshtarët, të cilët i njohin aftësitë ushtarake. Pas atentatit ndaj vllait, u tentua të ekzekutohej edhe Muharrem Aklaj. I moshuari ndodhej jashtë rrethimit të kullës në Kërnaj, kur u godit me snajper 3 herë në drejtim të tij. Në ngjarjen e 14 gushtit të vitit 2002, ai nuk pësoi asnjë lëndim. Të paktën 12 persona ishin pikasur nga rojet e kullës. Gëzhojat e gjetura ishin të njëjtat me ato që ishin gjetur edhe në vrasjen e Ylli Aklajt. Kanë qelluar edhe në drejtim të shtëpisë në banesë, duke trembur fëmijët. Vetëm baba ka qenë në shtëpi dhe gratë e vëllezërve, fëmijët, nana. Deri në 10 qershor të vitit 2004, seriali vrasjeve në Tropoj ishte ndalur. Mëngjesin asaj dite, në vendin e quajtur Gryka e Rumikut, pranë lagjes Hoxhaj në Kërnaj,
do të ekzekutoj Ram Hoxha, 69 vjeç, dhe mbesa e tij Fatmira Hoxha. Ram Hoxha ishte lidhje fare fisnore me Rasim Lumneshin. Për ngjarjen, u shpall në kërkim Asokoja Hamdi Haklaj. Një vit pas ngjarjes, Dajtiu u caktua në mungesë masa e sigurisë arrest në burg. Hamdiu nuk do të shfaqej kurrë në dhe prej asaj dite. Emri i tij do të dëgjojë në 12 mars të vitit 2007, kur u arrestua nga Interpoli në Göteborg të Suedis. Haklaj fitoi betejën në dyert e drejtësisë dhe nuk u ekstradua kurrë në Shqipëri, po e pret dënimi me 25 vite burg. Ndia vllai u largua pas vrasjes yllit, u largua nga banesa. Ngelem baba, nëna, une me nusët e vlezërve dhe me fëmijët. Ne kemi 10 fëmijë, kemi patur familje dhe 4 fëmijët e motrës, 14 nipa dhe mesa që une i kam sot. Në fund të vitit 2004, kulla në Karnaj sulmohet sërish. Një tjetër sulm tronditës, për nga mënyra e organizimit, por fatmirësisht pa pasoja këtë herë. Aty ka qenë baba, nana dhe vajza e Fatmirit, kur ata me Granat Health, siç tregojnë, kanë qelluar ndaj shtëpisë tonë. Me ardhje në pushtet të Partisë Demokratike, familja Haklaj e ndjente veten më të kërcënuar se kurrë. Zoti Sali Berisha, kryeminist. Në shtator të vitit 2005, pak ditë pasi qeveria Berisha betohet, pjesa e mbetur e familjes në Kërnaj largohet jashtë vendit. Ata e konsideronin Berishën si shkaktarin kryesor të fatkeqësive të shumta në familje. Në vitin 2005, me ardhen e Sali Berishën në pushtet, në atë kohë, baba duke e parë që rrezikohej jeta e Fatmirës, pjesëtar tjerë të familjes ishin larguar, disa kohë më parë, që në vitin 2002-2003 me radhë, dhe në atë kohë baba pranon që të largohet baba dhe nona. Banesa i lihet për të kujdesur një të afërmit të tyre, Manush Selivradës. Ai jetoi për disa kohë aty bashkë me bashkëshorten, nënën e moshuar dhe 4 fëmijët. Tashmë që familja Haklaj ishte larguar, objektiv u bën njerëzit e afërt. Në 20 tetor të vitit 2005, i bëhet prit nipit të Haklajve, Blerim Lanaj. Ai ishte duke udhëtuar në aksin Bajramcuri Qafmorin së bashku me shtetasin Lirim Nokshqiqi me një furgon të mbushur me gështenja. Ndaj tregtarëve hapet zjarr me breshëri në fshatin Amataj. Lanaj shpëtoi me disa dëmtime të lehta, ndërkohë 32 vjeçari Lirim Nokshqiqi u plagos rënd. Në 7 dhjetor të vitit 2005, në dalje të qytetit të Bajramcurit, me drejtim fshatin Markaj, i bëhet atentat vjerrit të ylli Haklajt dhe 2 kunetërve të tij. Ganiz Eneli 70 vjeç, së bashku me djemt, udhtonin me një mjet tip Toyota që dikur i përkiste yllit. Persona të pa identifikuar sot e kësaj dite hapën zjarr, por fatmirësisht, manovrimi i shpejt i kunatit të yllit, besnikut, bëri që askush të mos mësonte gjë. Njerëzit që na kanë mbështet, që na kanë ndajt besnik dhe kanë përkra njerëzit që na kanë përkra ne si familje dhe vëllezërit kryesisht, Sali Berisha ka tentuar për të vrarë dhe për të zhdukur. Në 9 prill të vitit 2006, forcat speciale e Renea rrethojnë kullën e Haklajve në Kërnaj. Pas kontrollit, policia doli me deklarat ku informonte për bllokimin e një arsenali të madh armësh, mitraloz, automatik, pistoleta, dylbi, municione të tjerë. Familja Haklaj e cilësoi gjithçka në skenim të policisë. Ata akuzuan kryeministrin e atërshëm, Sali Berisha. Ai përdorte policinë e shtetit për të kryer këto veprime kriminale. Në çdo hap të timin në Tropoj, unë kam qenë ndjekur nga agent të tij. Para kontrollit në banesë, ishte shkarkuar nga detyra në polici vajza e Ishës, Arlinda Basha. Ajo ishte një prej oficereve më të përgatitura në policinë e Tiranës. E prorët e saj druheshin se mos ajo siguronte informacion për lëvizjet e policisë rreth kërkimeve për Hamdi dhe Zylfia Haklaj. Pas çarmatosjes së kullës, kundërshtarët e Haklajve ndiheshin më të sigurt që të sulmonin. Më 18 qershor të vitit 2006, snajperat hapën zjarr ndaj Manush Selivradës, por pa pasoja. Ai sulmohet edhe në 18 korrik të po atij viti, sërish shpëton mrekullisht. Një javë më pas, kulla goditet nga 3 predha antitanku,
Fatmirësisht, askush prej 8 personave që jetonin aty, mes të cilëve edhe 4 fëmijë, nuk pësuan lëndime. Seli Vraga vendos të braktisë kullën e aklejve. Kur njeriu ju ndoli nga banesa, unë nuk përpoqa të marr disa plaçka nga banesa që ti marr plaçkat e kujtimet e vëllezërve, kujtimet e familjarëve të mi. Edhe fillova të transportoj rroba e plaçka të fëmijëve, të vëllezërve, të njerëzve të mi nga banesa në Hakla në banesën Bujan. Dhe ky ishte edhe protesti që policia donte të kontrollonte banesën time, se mos ndoshta ata do të gjenin diçka të ndaluar që të justifikonin ndalimin tim në burg. Tashmë, kundërshtarët e aklejve e kishin rrugën e lirë për të shkatruar kullën, në një kohë që nuk arrinin dot e familja. Mbrëmjen e 13 gushtit, një grup prej të paktën 5 personash spërkatën me benzinë dhe dojgjën nga themelet, godinën trekatëshe. Unë nuk arrita të marrë të gjitha plaçkat e njerëzve të mi, sepse pas disa ditësh ata bën ndjegjen e banesës. Ata i hodhën benzinë dhe e dojgjën banesën nga fundi deri në maj. Një muaj më vonë, më 13 shtator, i njëjti grup komando minoi me rreth 70 kg eksploziv kullën. Këtë herë e rrafshuan thuajse totalisht. Shpërthimi shkaktoi dëmtime në banesën aty pranë të ish deputetit demokrat Azgan Haklaj, që i ndante muri nga kushurind. Rreth 40 kg tritol u gjetën nga xhenierët të pashpërthyera. Autorët e krimit kishin asur pengesë qend që kishin mbetur besnik të zotëve. Kam gjetur një sfurk që e përdorin për barin, kur njerëzit punojnë me barin edhe fshatarët punojnë me barin, e kam gjetur tek rruga automobilistike shumë larg banesës. Dhe aty kuptova se qend kanë reaguar ndaj njerëzve, sepse akoma qend e babait tim shkonin në përlagjet e tjera, ushqeheshin e ktheheshin aty në banesë, të cilët kanë qëndruar me vite të tëra tek banesa e tyre, tek varret e zotëve të tyre. Pas rrafshimit të kullës, ndaj aklajve ndërmerret një sulm i padëgjuar më parë dhe në shkelje të çdo tradite zakonore. Varret e 4 vëllezërve të vdekur, shkëlqimit, Alilit, Fatmirit dhe Yllit, dhunohen dhe përdhosen. Kjo ishte shenjë e një urrëtie të fortë, të nxitur nga politika, por edhe për shkak të vrasjeve që kishte kryer fisi Aklaj. Njerëzit e liq mund të merren edhe me varre. Njerëzit që mungon gjithçka njerëzore mund të merren edhe me varre. Unë nuk do ta kisha bërë kurrë dhe nuk do të më kishte shkuar mendja kurrë. Edhe sikur të jetë në lagjen time varri i Salira Berishës. S'do të merresha me të. Ndjenja e zymësisë është prezente edhe në rrethimin e jashtëm të vendit, ku dikur ngrihej kulla shekullore e familjes Haklaj. Ky pozicion i fortifikuar, muret e larta dhe gardhi me tela me gjemba, janë treguesi parë i historisë së saj. Aty, prej vitesh nuk ndodhet askush. Sa po futesh brenda, shfaqen rrënojat. Në të djathtë të portës në një cep qëndron pllakata e dëmtuar, që dikur ishte në varrin e vllait të vogël, Yllit. Aty duken edhe disa xhama të blinduar, që dikur ishin në dritaret e kullës. Kulla e Aklajve u braktis përfundimisht në fund të vitit 2006. Plagu i kësaj dere, Muharremi, dhe djali i vetëm i mbetur gjallë Hamdiu, nuk janë parë më në ato anë. E gjithë familja ka nisur një jetë të re në Suedi, ku kanë fituar azil politik. Baba jonë Muharrem Haklaj jeton. Është këtu në Suedi, bashkë me gjithë familjen, dhe ai përpiqet që të na jap kurajo, të na jap zemër, përpiqet me niprit dhe mesat, t'i këshilloj dhe të na bashkoj të gjithëve. Nëna jonë e ndjerë ka vdekur në 10 të vitit 2011 në Suedi. Amaneti i saj që të pret pranë ndjenve nuk është plotësuar.
Muharremi, sot 93 vjeçar, dhe i biri Hamdiu 69 vjeçar, janë meshkujt e vetëm që mbijetuan pas vrasjes së 4 djemve të tjerë. Fatkeqësit i kanë ndjekur edhe në vendin nordik. Bashkëshortja e djalit më të vogël, Yllit, ka humbur jetën në një aksident. 3 fëmijët sot janë arritur, por pas babait Yllit, ata humbën edhe nënën e tyre. Ishte momenti kur unë erdha në Suedi, Ylli djali i vllait nuk e dinte që babai i tij nuk jetonte. Dhe kur më hodhë në qafë, ka qenë dhe për gjithë jetën do ta përjetoj shumë keq atë moment. Nuk më lëshonte, më kishte hedhur në qafë dhe më thoshte kur do vinë babim. Unë nuk e doja jetën në atë moment. Kur do vinë babim, ç'a ti thoje? Sot, 14 fëmijët e kësaj familje janë në moshë madhore dhe kanë mësuar të gjithë historinë e ngjarjeve të rënda. Ata kanë parë nga afër vitet e fundit kullën e rrafshuar dhe varret e dëmtuar të prindërve. Kur nuk i kemi frymëzuar fëmijët e familjes, niprit dhe besat, që këta të hakmerren. Kur nuk e dëshirojmë një gjë të tillë. Dhe ne kur nuk bisedojmë me ta për personat veçantë, ata e dinë vetëm emrin e Sali Berishës. Familja Aklaj nuk mendon rikthimin atje, edhe pse është një nga ëndrat e tyre. Frika e akmarrjes nuk është shuar as tani. Të vetmit që kanë shkelur në kullën e të parëve janë niprit e familjes. Fëmijët e 4 djemve të mbetur jetim. Mendja dhe shpirti im kullosin atje çdo ditë, çdo orë, çdo minutë. E dua vendin tim, i dua njerëzit e mi, bashkëdhetarët e mi. S'do t'ja u ktheja kurrizin kur dhe s'do t'i tratoja kur, e s'do t'ja u bëja kur atë që Sali Berisha u a bëri, duke vrarë njerëz pafajshëm bashkëdhetarët e tij. Disa nga fëmijët e familjes kanë shkuar për të shikuar. Ka qenë Fatmira, ka qenë Elisa, vajza e Yllit, ka qenë edhe Drenica, vajza e Hamdis, kanë parë kullën të rrafshuar. Nga më të moshuarit deri te niprit, pjesëtarët e familjes janë integruar në shoqërinë suedeze. Ata kanë përfituar edhe shtetësinë dhe sot punojnë në profesione të ndryshme. Përderisa ne kemi arritur të shkollohem, të integrohem dhe të kem një punë, shteti suedez na ka mbështetur. Punoj si infermiere, mjekësi. Edhe Aisha është përshtatur më së miri në vendin nordik. Ajo punon në të njëjtin profesion që ka pasur në atë. Unë punoj në Suedi në profesionin tim, me të njëjtat si mësuese e ciklit ullt, ashtu siç kam punuar atje. Sot, misioni vetëm i të mbijetuarve të familjes është drejtësia dhe e vërteta. Sylfia, e cila është dënuar në mungesë me 25 vite burg, premton se do të rikthehet të përballet me drejtësinë, por ka vetëm një kusht. Unë jam e gatshme që të dorëzohem në autoritetet shqiptare, qoftë se Sali Berisha do të jetë në sallën e gjyqit dhe do të pranojë të përballet me mua. Mesazhin e fundit në këto intervista ekskluzive, dy motrat Aklaj e kanë pikërisht për Sali Berishën. Kur të largohemi në atjet, në jetën tjetër, në botën tjetër, ne nuk do të marrim asgjë me vete. Ne do të marrim me vete një turp ose një dignitet. Më mban digniteti dhe besoj sa ai njeri do të marrë turpin me vete. Dhe ato para që i ka bërë me gjak, nuk do t'i blejnë atje në grop. Ky është mesazhi që do t'i them atij njeriu fantaz. Kam një mesazh për Sali Berishën, që t'i lej të qetë të vdekurit dhe familjet e tyre dhe të distancohet nga çdo veprim i tij kriminal ndaj popullit shqiptar. Jo vetëm ndaj familjes time, por ndaj gjithë popullit shqiptar. Jetoj për të dëshmuar për vëllezërit e mi, të afërmit e familjes time, që u bën viktima të Sali Berishës.